Muaj maj shënon rikthimin e plazheve dhe çeljen e sezonit turistik. Tekat e motit duket se nuk kanë mundësuar marrjen e rrezeve të dielli këtë të hënë. Megjithatë, numri I vizitorëve ka qenë I lartë para ditën e sotme, kjo edhe për faktin se për administratën ka qenë një ditë pushimi. Aktivitet fizik, ecje përgjatë vijës bregdetare apo shijimi një kafeje janë disa nga zgjedhjet e çdo dite. Plazhi I madh, siç njihet nga dursakët, këtë të hënë të ofronte dy pamje. Nga njëra anë, atë të operatorëve turistik që po kryejnë përgatitjet e fundit për fillimin e sezonit. Ndërsa nga ana tjetër, praninë e leshtërikut përgjatë gjithë vijës bregdetare. Mbi mënyrën se si po kryejnë këto përgatitje, vetë vizitorët ndajnë mendime të ndryshme. Tani mirë, s'po pastrohet. Mirë është. Është koha e durë për përgatitjet? Jo, duhesh bërë më përpara, po kjo kohë jo është shumë e mjaftueshme. Se ishi edhe këto zgjedhjet. Po për të bërë plazh. Është e përshtatshme kjo kohë? Kjo kohë është. Po si? Ju e keni filluar plazhin? Unë jam këtu vendas edhe kam filluar më shpejt. Më shëtisim për ditë, ne pensionistat, dalim I qofer, gjë e bukur, ka filluar të ngrohet koha, epidemia po degradon gradualisht, na pëlqen. Si duket është në kohën e durë, nisja përgatitjeve për sezonin? Po, me gjithë këto sikleta që ka hequr Shqipëria, unë mendojnë se është normal. Është normal ecja, përgatitja, çdo gjë që janë marrë masa tani për të filluar sezoni I ri. Po për të bërë plazh? Apo s'po na mban kohë? Për plazh akoma, është natyrës vetëm kësaj s'kemi që bëjmë, kjo është do vinë gradualisht, ne na pëlqen që të vinë shpejt, por shumë mirë plazhi, shumë mirë, si gjithmonë. Ka nisur përgatitjet për sezonin? Po, kanë filluar. Po për të bërë plazh është koha e durë apo? Dje ka pas mirë që në plazh. Ju keni filluar? Jo, akoma. Jo, se kam shtin këtu. Akoma në. Kanë fillu, po së mund të flasim për në gjë. Kanë fillu, po nuk themi në I... Ska në I... Akoma nuk duket në gjë. Filimi po. Mi, tari, akoma s'ka filluar, po... Dhe qka. Jo. Pra një leshtërikut? Po pikrish, pra ta është punë, nëse tira Duhet të ishin hequr, me gjithë se kanë hequr 2-3 herë këtu edhe prapë këtë punë bëjnë. Po tani, e kalim në kohës do t'i heqin të të zëbësh. Këtë vit, në plazh, pritet të rikthehen edhe turistët e huaj pas lirimit të masave kufizuese anti-Covid.